Premtimi i themelimit të Freshit, i cili ka qenë një traditë në politikën e Partisë Socialiste e prejardhjes së Edi Ramës në krye, nuk bëhet asnjëherë ose përkujtohet shumë vakët. Themeluesit e eurosocialistëve mblidhen privatisht çdo 15 janar në një restorant pranë parlamentit e festojnë me paratë e tyre lindjen e një grupimi që për një ditë të vetme i pa të gjithë që kishin aspiratë për të marrë me politikë si të rëndësishëm. Në fakt themelimi i Freshit ishte një lajm i rëndësishëm politik 30 vjet më parë, jo thjesht për Partinë Socialiste, pra Partinë e Punës, e dërmuar nga rënia e komunizmit, por edhe për politikën shqiptare, një dëshmi që jepte politika e së majtës për një reformim të saj kah orientimit evropian. Por Fresh nga një tryezë apo klub politik i farkëtimit të politikës kanëve të rinjë të sëmajtës u kthye në një grup interesi që i shërbeu intrigave dhe lojrave cinike të politikës shqiptare. Në 30 vjet mund të thuhet se eurosocialistët u krijuan vetëm për të bërë kryeministër Pandeli Majkon dhe Ilir Metën. Nga se në periudhat kur Fresh ishte protagonist në debatin politik në vend, u kthye në një skem përplasjesh nëpërmjet Pandit e Ilirit e natyrisht grupeve që mbështeten këta të dy. Është e vërtetë se nga kjo organizatë kanë dalë edhe politikanë të tjerë si Monika Kryemadhi, Erion Braça apo edhe Luan Rama. Por ndërsa e para njihet më shumë si bashkëshortë e Ilir Metës, këta të dy do të u evidentuan më tepër si gazetarë të zërit të popullit sesa si aktivistët e Fresh. I vetmi lajm që mund të konsiderohet si prodhim politik i eurosocialistëve përveç emrave të Ilirit e Pandit, është kandidimi i themeluesit të Freshit Hakim Orina si kandidat për deputet i PDK-s në zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë. Në historinë e eurosocialistëve ajo organizatë u kthye nga një klub politik i debatit dhe i shpërthimit të energjive të reja të sëmajtës në një forplasje me Fatos Nano fillimisht për arsye posteshe, më pas si një katapult politike e karrierës së Pandeli Majkos dhe Ilir Metës. Majko qëndroi në krye të Freshit shumë pak pas regjencës një vjeçare të Ilir Zelës nga 91-92. Majko u zgjodh në vitin 92 dhe u larguan në vitin 95. Me ardhjen në krye të Freshit, Ilir Meta e ktheu organizatën në një fole trafiku influence, por edhe më keq duke e infektuar me fenomenet infektive e toksike që vinin nga politika, si krimi organizuar dhe korrupsioni. Në kohën e Ilir Metës, Fresh u kthye në dhuruese bursash ku studiuan për ekonomi të gjithë shoferët e bodyguardëve të administratës së Ilirit kryeministër, por edhe suita e tij në të gjithë zinxhirin organizativ të Partisë Socialiste. Një shofer i kreut të Freshit u arrestua në vitet 2000 për trafik droge e një drejtues i kësaj organizate Adi Shamku u dënua për abuzim me detyrën. Shumë nga themeluesit e kësaj organizate janë emra të njohur në fushat e tyre dhe me kapacitete intelektuale për të marrë me politikë, por që u penguan si pjesë e intrigave të kastës së instaluar në Partinë Socialiste. Aktori dhe regjizori i njohur Alfred Trebicka është një nga themeluesit e eurosocialistëve, por që asnjëherë nuk u thirr për të dhënë kontributin qoftë si kandidat për deputet, qoftë edhe si menaxhues i institucioneve të kulturës kombëtare. Profesori i ekonomisë Max Chasli është një nga themeluesit e drejtuesit e parë të Freshit, ai është një nga ekspertët më të njohur të financave në vend, madje drejton një nga kompanitë shumë këmbëshë ndërkombëtare në fushën e auditimit financiar, por asnjëherë nuk u thirr për ta dhënë këtë kontribut në qeverinë shqiptare. Kështu mund të vijohet edhe me emra të tjerë, por që u penguan me qëllim nga kasta e krijuar që e prishi që në fillim këtë organizatë, siç ndodhi me të gjitha subjektet e partitë politike në vend, të cilat u kthyen në fole kastash dhe u pronësuan nga kryetarët, madje i shkëmbyen me para si të ishin pasuria setësh të patundshme. Në kohën e pas 2013-s, Fresh u kthye në një prej lobeve të brendshme në Partinë Socialiste, sa askush që bëri karrierë më pas nuk e mban mend kush se ka ardhur nga eurosocialistët. Shembulli më autentik është ministrja Elisa Spiropali, e cila edhe pse e drejtoi Freshin sa kohë, nuk krijoi asnjë profil politik të organizatës, por u kujdes vetëm për imazhin, lukun dhe shëndetin e saj ekonomike politik. Kulmi arriti kur eurosocialistët u shndërruan në një reality show në kohën e Edi Ramës, sikur ishin një spektakël i tipit X Factor apo Voice of Albania, ku konkurrentët për kreun e organizatës dilnin para një publiku për të dhënë performancat e tyre aktoreske dhe radiofonike që kalonin pranë një jurie me aktorë të portokallisë. Themeluesit e Freshit, pjesa më e madhe të shpërndar si emigrant në vende të ndryshme të botës, megjithatë çdo përvjetor më 15 janar e përkujtojnë në rrjetet sociale ku shprehin emocionet fillestare dhe zhgënjime 30 vjeçare me organizatën që krijuan vetëm që të ndenjurat e Pandit dhe Ilirit të uleshin në poltronin e kryeministrit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.